Eu ies za njo sebe pisa. Njinde shtat, njinde tjetë, njinde nëndë, njinde rritë. Nuk më thua, za njo sebe pisa, a je në forum sot? Nuk ti intereson. Nuk më intereson, e? Nuk më thua, za njo sebe pisa, qëfar e ndre për mbre? As kjo nuk ti intereson. Po më baro pak shpejtë, lutem, se po erdi zoti di mos nëndë, ti gjeti këtu, mjerë ti. Mjerë unë? Po kush unë? Nuk më thua, zënjush pipica, ku se nëzori zotin dhe dhimos ten deputet. Kush kujdeset për jetën e ti, e? Ti, kush tjetër? Po të lutem nërgo. Apo ke një kompure të ndryshkur ti dhe kujton se që bënë? E ndryshkur është? Pse si është? Do të nëzje? Avashte, avashte. A ka mundësi, zënjush pipica, të mësoj dhe unë kompjuterin? Të lutem. Të lutem, zënjush pipica. I kore, i gjotë. Qëfar për ndodhë këtu, zoti Kostec? Po mësaj kompjuterin, zëtë edhe mështë? Jo, shakara me zararë këtu, zoti Kostec. Shko në punë edhe mos e lërë asë njerë portër vetër. Qartë? Si urdo? Nuk do të shqytësoj, zoti Dimo, po Kostec që po për endi paturuar. Përse? Ka disa ditë që po më përmendë se ju kanë ndihmuar shumë në fushatën elektorale. Dhe se patë, ju nuk do të ishit bërë deputet. Eshtë idiot! Kështu i thashe dhe unë, se sot në me njështë... E lemë këtë bisete? Më kërkoj njeri mua. Po, shumë persona ju ka kërkuar. Kush? I pari zoti Thanasi. Thanasi, që farë do të Thanasi? I keni premtuar para zgjedhjeve një vend punë. Po, tjetër? Një Dimitraq. Dimitraq, jove kështë kërkonte. I premtuat një ndërhyrje për të marrë kredit. Tjetër e di dhe këtë. Telefonoj edhe zoti Polikroni. Polikroni Kjo nuk më kujtoj, qëfar kërkon të këtë? Tomi kërkon të që ju t'i bënit një analizë urine. Qëfar? Analizë urine? Po pse deri këtu kemi arritur në me? I thash edhe unë, zoti Dimostem është deputet, nuk është doktor. E, qëfar tha? O, më tha. Unë për zotin t'i mos tem votonë. Jo, moj, votonë që unë të përgjigje për analizë dhe shurës ti, e? Hajde, mëndje, hajde. Hajde, puno po deshe. Zotin Dimo! Urdo! Zotin Dimo! Urdo! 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 Se me shpët, kusin? Se te kasa, qartë? Dhe një nuk jam këtu. I thashëm, do të prisni ju, edhe do t'i thoni se umet, përte nuk do dhe tu, e? Apo nuk në lënë rehatë për noj, mërë e hama. I thoni të futet. Shumë po më përqenë poza juaj, si rëdronë. Mirë më njës. Mirë më njës, zoti Janaq. Besha të takoj pakat, zotin Dimostem. Fatkejsisht nuk është këtu, sa po iku? O kur do tjetë zyrkë? Më për kënjëri ju për fila unëgjë? Më fali zoti Kasap, pa zoti dhe Mosten është deputet. Ka probleme serioza. Jo more, po pse nuk e di unë që punë kanë deputetet? Do ma thoshti mua. Po para se ti zgjedhin kanë deputetet. Na ullen, na për ullen, na bje në gjunje. Sa zgjidhen dhe, ku i ke, nuk i gjendot. Të fjallë, të më sa thuash me. Edhe po të themë. Nuk po të përgjim se nuk duhet të zgjemë. Nuk më thua zonjë... Zonjush të lutem. Në falje, nuk më thoni zonjush. E dini problemin timive? Po si e di? Po? Keni vëlla në burg për disa tatime që nuk i paguante. Taman, edhe zoti deputet më premtoj se do të anëzirte. Ka dy muaj që vi i këtu vazhdimisht. Në, ku e ke? Talet me muaj. Po ju duhet a dini se nuk është ka që thjesht. Zoti Dimostem tha se ka mundësi të mos realizohet. Si më i mos të realizohet? Si më i mos të bëhet, pa i më premtoj mua. Po pa ishtë shumë i zënë me punë, nuk ka ka... E po të mos më premtojnë dhe, edhe duhet të apaj shësë bërë, edhe t'ja dhoni këta. Ku jam i këtune? Më të reshon. Edhe t'i gjo, i thoni të mos të talët me pofullin në i zërë. Ike, qa t'i bëj, mi iku. More, të shë gjëtim? Kusure? E. Jori. E po të pakto me mua se të bëj kukurecu. Qa ti bëj? E kam paletë shkretë. Mirë që arriti të t'i ikhte. A po të shiko punë në të ti. A, zoti dhe më thëmë, urdoni rrugat të hapër.
të rrinë dhe botja mba. E shqyqë, lëftis. Si më thamë, të farë kërkon? Po, përtiste, rezik të arando një ditë, thamë. E përse të më rrej? Sepse ju nuk më mba një premtimin që i kemi dhe. Pse ju i tha që unë nuk më mbaj premtimin e dhenë? Kështu, o zotit dhima? Mi, që ta thashti, unë du të thoshin pa tjetër ati, bëj? Po si nuk i kuptoni gjerat me esenciale, moj zonjus? Po kështu flasim në tek zjetësit, edhe atë më tepër, kur profesionin e tyre e ka kasa! Qëpa të thosha unë, o zotit dhima? Qëpa të thoshin unë, o zotit dhima? Po i gënjeshtë nuk gjeje, do ti... Po qëpa gënjeshtë të gjeje? Po ta gjeje, unë nuk të pyshe ty, jo? Po nuk është pun kjo, jo, do një dite do të gjeje për pysh në kanal, mo. Po vjen zonja! Po vjen zonja! Po vjen zonja, po nga e more veshtis, po vjen zonja! E njo zilin e saj! Ashtu? Zrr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 
deri në pazar. Do gjeni i anakin edhe ti thoni... Qëfar ti thoni? Të mprej hanxhari! O që ti thoni? Po ti thoni me të vinë nesër. Pas e deri nesër, do të kemi tjetër në një zgjidhje. Si unë, zotin? Ah, këtë vjetës. Jo, nuk është. Qëfar ke kështu i dashër, e? Më duke është i shqetsuar, zotin? Po, shte keme dashër. Më vinë për ditë në zyrë, loj loj njerëzish edhe më kërkojnë rushvete nga më të ndryshme që nga vëndi punës në universitet edhe deri tek analiza e shurës. Analizë urine? Po, do një ditë do më bjenë ratët e kakës. Tjeshe, dashur, tjeshe. Ja, për këto më duhet një sekretar, mori. Sekretar? Po, edhe aftësia e të cilit të jetë benjeshtra. Që t'ju reguloj rushfetet, jo, i dashë. Jo, e dashër t'i reguloj rushfetet, jo t'i reguloj, por t'i si e njerëzit vërdal e vërdal, edhe të mos demoralizo. Edhe si mund të bëhet kjo? Po ja, për të mund duhet sekretari. Po mirë, je i detyruar ti të merresh me problemet e zonjë ju? Po shti për, ishe i detyruar të bëja këtë në fushatën elektorale. Edhe më thua, i dashër, se nuk mund të thua është gënjeshtë. Ma falë, por nuk më kuptove dot një herë, se premtimet janë të lehta. Të kërkojnë, ti u premton, ata prap të kërkojnë, ti prap u premton. Po vështërësia është pas zgjedhjeve, sepse të kërkojnë ata që ti u ke premtuar, edhe ha, hajde hidhu pastaj, more vesje të atyur. Prandaj të lutem shumë me zbërë koka thalë. Do shkoj dhe rinë dhomë dhe po më kërkojnë njëri për të ti. Pa ti e të rilashë. Zoti Rimo! Zoti Rimo! Zënja meni, urdro. Do të presë të tjerë zëtë dhima? Ka njeri? Êshtë një zëtëri. Letë hy, kërstaqë. Si urdro. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kë kërponi, urdro? Dëshë të kërkoj deputetin, zotin Dhimo Sten. E ju ka lënë takim, zot? Jo, zot, nuk e njohë personalisht. Para që atitë shka marrë nga provinca dhe nuk një me personalitetet e kytetit tuaj. Po më falmi, me kë ka nderin të bisetoj? Unë jam e shoqja e Dhimo Stenit. Seriosisht? Do me thënë e deputetit që ju kërkoni, zëtë. E pa mundu! E pësa? Kjo është mrekulli. Po kush? Takimi me juzon. Kur nuk e fantazonja që një deputet do këtë një grua kaq të re dhe kaq të buku? Ju falemderit, zëtëri. Me gjithë e sa pa ardhur nga provinca nuk shot ju mungoj guximi. Ashtë? Ju lëte më thënë e qëfar kërkoni? Kam një letë rekomandimi nga një miku i deputetit avokat. Do marrë dëtyrën e sekretarit të zoti Dhimo Sten. Dhe qëfar profesioni keni, zotri? Gënjeshtar. Gënjeshtar? I pa kongurush, më zoni. Me lejoni të prezentohet. Theodoros Parnas, gënjeshtar profesionist. Herë të pare dëgjoj këtë profesion dhe me sa shoj ju krenojni me këtë, zotri? Si të mos krenojmë, zoni. Unë nuk jam një gënjeshtar i rastit si shumë i shumë të tjerë amatorë. Unë jam gënjeshtar profesionist me talent, me gratë shkencore, zoj. Edhe me këtë profesion kërkoni punë? Do në zdo, me tha zoti avokat se ishtë i vetëmi profesion që i ndërëson të buri tuaj. Ja pra një rast i volit shumë për deputetin. Gënjeshtar më të mirë se unë, zoni, nuk do të gjeri nga gjithë botën. Jeni një rekord men, urime, zoti gënjeshtar. Më falni. Më falni.
Mos ofendoni, ju them gënjeshtarë. Për kundrazi, ja vjen shumë mirë, zonjë. Sa i në zënë që më qenë gëni. Nuk me njini qartipi që jam, zonjë. Nga unë të rëndëshin gjykatësit, avokatët, prokurorët, se punonja si dëshmitar gënjeshtarë. Dhe ku i shkruanit gënjeshtra tuaja? Në gazetën E Vërteta. Zotri, a mund të më thoni çfarë gënjeshtra shkruanit? Po si, ju a themë. Fillimisht shkrueta për gjuetin e luaneve të një Afrikë. Vu, sukses i madh. Dhe si mbarova luanet së vrari nga gjahtaret, gjeca, nuk po shite ma gazeta. Si t'ja paj, si t'ja paj. E gjete? Po, do i futem politikës, thash, kryo artikull. Ministri i brëndshëm do japi dorëheqjen. Vu, gazeta, në kopshin zoologikë, një elefant kafshoj kryeministrin në vesh. Vu, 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 gazeta. A keni parë elefant, zotri? Ka parë në televizor. Me këto që më treguat, zoti Theodori, më dukeni shumë tip interesant. Por doja të shikoja pak më mirë. Si, të më shikoni, zotri. Si ju dukem, zotri? Po ju në formë, Theodori. E, në përmbajtë. Më falë, me gjithë tjetë. A ka mundë si të ullëm? Ju lutem. Theodori, a nuk më thoni me qënë se ishit aqë mirë në provincë, për se erdhët në qytet? Nuk me lanë me i të mirë, zonë. Mërë, Theodori, me thoshtë, për se erdhët në provincë. Shkore në qytet se atje gënjeshtrat kanë më shumë vlerë. Unë me ndodha dhe unë, si t'ja pëjë, si t'ja pëjë. Për se të unë basë talentin tim, thashtë, unë isa në qytet. Edhe erdhët, a? Tamam. Takova mikun tim avokata, i kërkova punë, pa i s'kish nevoj për mua. Ishte vetë gënjeshtar. Edhe ju dërgoj të i burri. Po, dhe tani që unjoj të mbash, besoj se e fitova si batin të uajtë. Më duke një shumë tipi interesant, zotri. Por, dhe gjo, me ke qardje, por ju them se unë i urej gënjeshtar. Jo, son, jo. Ju grua ti ureni gënjeshtar, pranohet kjo. Pse më pranohet kjo? Se gratë janë të lindura gënjeshtare, e kanë të dhundin nga Perëndia. Nuk besoj se juve të bëni përjashtim. Nuk e di nëse bëja apo jo përjashtim, por po ju them se unë i urrej gënjeshtrat, zotri. Gënjeshtrat janë dhuratë e Zotit. Shkrimtarët më të mëdhenj të botës janë gënjeshtarët më të mëdhenj. Shkrimtarët gënjeshtarë? Që që kujtonë ti se janë roman? Histori fantastike janë, gënjeshtra. Po njerëzit janë të çuditshëm. Kur njeriu i shkruan gënjeshtrat, i thonë shkrimtar i madh. Kur i thot me gojë, thonë, e, mërë, gënjeshtar. Nuk e besoni, a? Ja për shembull Omerin, shkruajti për luftën eroike që nuk bë fare. E po të ishte bërë, a ishte kjorë, nga do dhe shikonde. E shikon, zonjë? Shumë biseduam, zotri. E drejt, zonjë, mbase ju lodha, a ka mundë si takoj pak zotin dhimos tem? Fatkesish mungon. Si mungon? A i është matan. Portieri më tha që është brënda. Do besoni portierin apo mua, zotri? Natyrisht që portierin. Zoj. Ju lutem largohuni, zotri. Me gjithë respektin që kam për ju, po u them që unë nuk kam ardhur të blej gënjeshtra, kam ardhur të shes. O, kjo nuk durohet. Kostaq? Ej, zonj. Kush është ky Kostaq, zonj? Tani do ta shikoni, zotri. Kujtroni, zonj. Ju lutem nxirreni për jashtë, zotri. Jashtë. Si jeni, zonj Kostaq? Mirë? Mirë, juve? E, jo dhe aq mirë, Kostaq. Atëherë dilni sa më shpejt që të mos bëheni më keq. Haj. Kostaj, nuk jam aq mirë. Kam të rrahur zemrën, urdhon. Ja dëgjoj. Ktu? E ktu. Dëna, Kostaj, jas, Kostaj. Jas, do të mos ajo. Ja më sigur. Respekt për ju. Ashtu po. Dëna, Kostaj, Kostaj, jetu. Një minutë, Kostaj, Kostaj. Është e çuditshme, Niko. Dhe mos të një këmgun që do mos do të atakoj këtë njëri. Ashtu, e? Unë mendoja se a i do të nxej me këto që i treguam, tërsa i u entuziasmua. Me atë gënjeshtar. Me atë, po të dhemi. Do me dhena i këmgun që pa tjetër të atakoj këtë njëri. Dhe mos të një do tjetë. Zonjë, zotin dhe mos të një është shumë i nevrikosë. Më falë një zonjush, nga e kuptua t'ju veqë. Nga zilja, kur i bje njërë zrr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 r
portën të hikë. Si nuk u mësua një herë me juve kjo budallaqje, zonja Meni? Po e keqja nuk është e budallë për i sajnë, Niko. Unë ja çdo ditë i zbuloj vesë të tjera.
Ja për shembull, kur vjen tek ne ndonjë burrë nuk e di se ç'pson, bëhet tjetër njeri. Tjetër herë, kur ti bie zile se portës unë, ta hapësh të sekot, more vesh, more! Surdro! Hadhe ime, tjeri ku mirë. Njën, sigur nuk të shikojnë në formë sotë... A lere, Niko, lere! Te më kap njeri nga hunda do të pëllcak. Se që ka ndodhër? Se të regoj më pare, unë isha për të ardhë të tukë. I pa në autobus në urban. Po për para me e Niko kishtë ajkë shumë njerë sa nuk e merë do të me mëndë. Më të një në me në zdapi. Për dhe ujtë, qovi, qovi të kërë. Jo, mi të jam hëllë në kemë. O, jo, me vje shumë këtë, hajtë e punohë të. Vajtë e punohë! O, ku e lakë? O, të autobusit. Për para me e një në me në zdapi. Më këput një të shkeru në dhe, më një këpo, ta mamë më mbi kalë. Unë në lita këtë malë. Më ignoranti. Po kujdesi, more, i pa u di, thash, kujdesi më shkeru në kalë. E dini si më përgjit, e që faj nga mundë, që ke kalë në kemë. Po të duash më shqip në autobus, ja të kemë taksi. Qfar njeri u pas ka qenë? More, nuk kam gjetë mërë me ty, thash. Pa, e dhja, unë si si të të tregoj e qëtë. Dhe si të përgjit? Sa ta këndas unë, më këput njetu në soma, unë të përë, pa i ambasë me të katëra. Sa bukur që e dregonë në grusë. Bukur, e kështë një këtë dhe grusin e engra unë, e lukë një në këti. Kushtë e di që farë batakqiu të këtë qënë? Farë batakqiu më stua më i meni, ishte zotni i veshë me kollare. Ama ne e pafësha me, se e kam të fiksuar surat të ti. Do të bëj 400.000 copa, e qëta? Më thoni kondodator, zoti Dhimo, t'ja ndrejtu sa marim. Kush? Aji e t'jo gudit i me grusht. Gaj mori veshti? Ja t'jo. Pa ku e t'jo veshti? Ja e këtu, të vrimja. O perën di e madhe, vjen edhe me dëgjon si hajdut në vrimat e shtëpis time edhe bakua dhe me mburi, e? Mbaj për gjësi për jetën tënde, o zoti Dhimo. Ik për kokën tënde, ik se do më bësh atë që s'ta ka bërë në njërë t'ka bërë. Surdo. Ik. Surdo. Ha, Niko? Ja, për këto më duhet një sekretar. Dhe akoma nuk e gjetët. Të lëmeni, të lëmeni. Eri ti e më tha një alamet njeri u. E zbo? Pa? Zotin Depote! Zotin Dimo! Zotin Dimo! Po, këtë ditë a njëri me grusht, mos më thoni që kam përgjësit. Do përse të të godasë, shorti? Po në shajnë, Zotin Dimo! Po, shko me pritin e popullit dhe mos e lërgosta që të përgjësit. Zotin Dimo, unë po dalë, do duke më bon. Miru papshë. Miru papshë, Niko. A ty është e i e naqi? Jo, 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 shkap, jo. Lavdi zotit. Por ti e qukëm e problemi. As që e më i vendi, edhe i kam të të visot. Ama, po erdi, ma piu e tjeza. Zot e limon, më ljeni se regloj unë. Ti e? Ti të nduk në tulle. Nuk më la ta regloj. Ta më linde? Oh! Oh, nënënënë! Zonjë! Zonjë, po mirë një zotëri! Qëfar zotëri? I mirë, më dukë! Prapë kjo, i mirë! Moj të pyta unë se saj mirë ishte, he? Moj, kula, a nuk më thua, qëfar në tjenë ti kur shikon burë? Po ja, si ta tjenë? Ha, po thua, si së më vjenë? Po si të vjenë, i kula? Si më të lisë, je? I kula, lere të vikë! Urdhroni, zotëri. Mali me mali nuk takohen. Erdhët përsëri, e? Po, zotëri. Dhe jam veçanërisht i lumtur që u shikoj përsëri, duke menduar se marrëdhëniet tona do shkojnë drejt për mirësimin. Le të shpresojmë, zotëri. Dëshironi gjëzën kushe? Hiq. Hiq të, si urdhroni. Nuk isha ndërmend të rikthesha kaq shpejt, zonjë, po me që i telefonuat përsëri miku tim avokat... Më falni, po nuk i telefonova unë, zotëri, burimi telefonova. Ashtu? Po vjetë njeri shumë zëvërgjerë, me zi po presë të takoj. Edha e me zi prekju të takoj të dhe. I valimderi. A e di një zonjë, këtu të ju, unë ndjej vetën të mamë si në shpinë time. A ju lutën, por dronë e fëtë. Ju valimderi, zonjë. Pini duhan? Jo, valimderi. Ka bërë mirë që këtë bërë. Mos do një gjithë ndo një kafe, zëtëri, e? Eh? Doj pime di mos te. Qfar do, kula? Iq, ja, do shkoj të vadis lullet, zon. Po, lëri moj lullet dhe shkoma ta në tani. Se urdhëro. Ua!
Do të vinja shumë ma shpejt, po më ndodhi një prapsi. Qëfar njerës që ka kërëjkitetit? Të padurua, shërgjin! Se qëfar më ndodhi, të tëri? Një episod i papërkysh në autobus. Episod në autobus? Para një orë. Sa hipa në autobus, u ndodha para njeriu të çuditshëm. Kaf! Po kaf shpukë! Nga që me shtynin, e shkela pak në kalë. Ma ju hodë për pjetë, gati sa nuk me hendë. Dhe usut? Po jo dhe shumë. Unë i thashë, i kore plakush, a i ngrit i dore. A i dore vërën, pëp, një grush në martë, e palosa. E bukur kjo, veçanë, zotri. Nuk me një që ati për një gjamë, zotri. Dhe të rrasë e zbatoj sistemin, kotit dhe shkohu. Zodri, po ju përse qeshni, Zodri, he? Më kujtu a shuradit ti, Zoni, ishte një tulas, një kohë qipë shuradit! Po, me ndoni, po t'ju dali gjikundi, he? Po, të me dali, po gjikundi, shka? Po, dhem, po t'a zili shejtoni, t'a goni, Zodri! Rasti ti, nuk një maso, nuk... Po, faqë, ju pëse po qeshni, kjo qo? Ti pse e zotri? Sepse njeri u që ju godinit ishte burim, zotri! Jo, zoj, jo. Të themi gjinjesht, apo jo, ka të trasha, zoj, jo. Po nuk ju bënje, ju betohem, zotri. Si ishte burim, s'ka më nësi. A do në të shikoni? Këtë shikoni, kush është? Ja, shikoni. Nuk është ai? Po. Fatke si, e? Të gjitha i prisnja, po që të rapë për gjegjesin tim pa e takuar, nuk e fantazoni. Pak më parë, ma përshkruan të episodin. Zonj, zonj. Ne di që më thoshte? Zonj. Po t'ju takon të gjikundi, cëpa, cëpa, cëpa të ju bëndë. Zonj, i ka ose... Hajde një minutë, zonj. Pa. Hajde, hajde, punë, zotëri, një minutë. Dëgjo, kam një mendim. Me qënë zeni këtu, me qënë zeni ka që i talentuar në gënjeshtra. A nuk mund të gjeni diqka për të justifikuar? Po që ku të justifikuar? Të burim? Po që ka të fjerë? Dhe që, janë një vënd ku mund të regoni talentin tuaj. Edhe dhe që, po e realizuat këta, unë do t'influencoj që t'mere një. Në punë, për fjallë të ndërë? Për fjallë të ndërë. Ju nuk do t'fisni farë. Asë një fjallë, bilon do largohem dhe do ju lë vetë. Dakord. Po shkoj ta njoftoj. Na një minutë, sa të gjej gjendjesh. Po. Rast i tillë për herë të parë, po më para kjetër. Jepi Fëdori. Sëtëri, vetëm ju kanë lënë? Shikyr që keni ardhë juve. Largohu se kam se mund një gjitëse. Jepi Fëdori. Autobusi? Ju falemderi. Po me thote dhe falemderi. Me vjene dhe shte i pinë time. Më thunë, sotri, një kundrështari kjo i politikë. Dhe? I papon vjene tha, po, do para, do. Merë 50 drachmi dhe godite, sotri. Seriosisht? Po pse gënjeshtë të dofërmu? Do me themi që i vën? I vën nga kundrështare tuaj politikë. Edhe ma, hangren. Ta hangren. Po unë nuk e dinja ku shikëshin, mërë sotri. Kore mora vesht ashtë bo që kam bërë. Cilin godita, zotin dhimonstren godita, deputetin ton godita, shpresën e atë dheut, bilbilin e kuvendit. Do me thënë nuk më njini personalishti? Jo, zotin dhimo, po t'u njifnja e bënja një këtë tim. Po pse vetëm nga fama që kam, apo? Po, zotin dhimo, qëfar fame që keni, të gjithë ju njojnë. Po mirë, ti si nuk më njëhë mua, nuk i kisha parë fotografit e mija të varore në për të kjanë? Po, i kisha parë, po fotografisht në to, zotin dhimo. Ju ka ngrën haku, ju gjeni kolosë, zotin dhimo. Ashtu, kjo po këtë... Ata fotograf duan varë. Jo, edhe varë të rinë, mos e të projnë. Po si e bëra këtë gabim, zotin dhimo? Po jam bërë për të ngushëlluar, zotë! E, sa kreti që të ngushëlloj unë me të ngodite? Po nuk thash këtë... Nese, lemë, në fundë të fundit, ti e viktimin të tjerë. Po, zotë i dimu. Ullu, ati... Tani, do të më thuash mua, kush ishte aji që të vuri ty të më godasësh? Nuk e di.
Nuk e di. Jo, jo, e di, e njo, po nuk e di emrin. Po mirë, nuk i mban mend karakteristikat e ti? I mban mend, ishte një i shëndosh kështu me ustaqe. Po, po ta shihni e njihni? E njo, veç porojti ustaqet. Pse kishte shumë ustaqe? Shumë, nuk mund të përcaktoj numrin e kimeve. Shumë. Ashtu? Po, ishte i gjatë. I gjatë. I gjatë. Po, në gjatë e si shkurtër kështu. A te ke i shkurtër? I shkurtër, shkurtër. Po që të jemi si njërë, njërë dhe si gjatë. Dhe jo. Si të pasak ka me duke të dhe në të duham. Bravo, bravo. E regullove, Thodori, e? Qërë? Me zotin Thodori po prisje. Nuk e prisje për orëzno. Ja, po. Qërë të duke? Zonjë, as fjallën tuaj nuk po mbani. Falë. Kush jeni ju, e zotin? Më falë, zotin Dimo, nuk kam adhën për gënjeshtra. Marë guzibin të prezentohem. Theodoros Parlas, gënjeshtar profesionist. O, përëndije madhe. Ke i gjysë mëre që më dërdalit mua me gënjeshtra. Po gënjeshtar nuk kërkoni, zotin Dimo. Kërkoni gënjeshtar për të tjerë dhe jo për vetën time, mëre. Po me të ras dash dhe provimi, zotin Dimo. Qërë provimi, mëre? Qërë provimi, mëre? Zotin Dimo, nëse juve u thash 5 gënjeshtra, të këvotu se tuaj, unë do të athen me thras. Të thras të sta që të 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 Mirë më gjesë. Gjesë. Ha, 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 ha. Mirë faleminderit. Sa? Lafti zotit ju takon se ty palë ka pusë kanë prishur, ama. Ashtu me s'ket të drejtë, zotit e nashtë përqitë të drejtë. E, po s'qarë da më thoni, se ka ty muaj një vla i më shumburë, më prem po se do të anëzirni. Po, po, ta shi e disi Zoti Jenaq, më falë, këtë qështje e kam arun për sipër. Nuk kam mundësi që Zoti Dimo Stem të mbledh me të gjitha. Kush je Dimo? Nuk me një fëmi? Jo. Sekretari, kush tjetër? Sa po u ktheva nga Ministria e Drejtësisë që po studion problemin tuaj. Më falni, Zoti Dimo Stem, se nuk që më të thash, nuk të thash, por i bëra kaq presion Ministrit, sa që u detyrua të më thotë që do më njoftoj urgjentisht në telefon. Ja. Ja, ai do të jetë. Urdhoni? Ju jeni, zoti ministër. Ministri? Ministër? Po, Thodori ju jam. Që bëtë për punën që bisatuam? Për qështjën e Janaqit? Për që faktoni, zoti? Jo, mos e bëni këto, zoti ministër. Zoti Dimo Stem kërkon të lironi pa tjetër nga burgu. Në dëgjoni? Për që faktoni, zoti? Ate që ju thash? Ate që ju thash dhe kur jipin një premtim të ambani, në dëgjoni, zoti ministër? Po të cini ministrë, more? Nuk e kupton që jam grua? Po me bënë që tu flasë keqë, zoti ministrë! Mos haqë për sotë, shumë, me shtë! Lërëm të shajtë! Unë në mos bëhet, o, si more mos bëhet, kur më prëndojë? Dhe gjoni, zoti ministrë, zoti Dimo Stem kërkon të bëhet pa tjetër. Për ndryshe do kërkoj ljargimin tuaj. Në djallë, nuk shkoni? Kjo po, në regu! Më në fundë, Mure, qëfar fenomeni kjo nga kë? Qëfar ta zoti ministrë të lutëm? Qëfar do të thoshte? Do të bëj pa tjetër, i nëmbante mos të dëndë. Falenderit, shumë! Shumë ju falenderit! Jo, e falenderoni zoti Dimo Stem. Ju falenderit shumë zoti ministrë. Edhe do më falni, e? Se nuk më mirë dhe mëndja, kishit bërë kaqë për pjekje program të dërit e ministrë. Dhe dyrë, dhe dyrë. Shtoni kështu, zoti Janaq. Po, zoti Dimo Stem me hëndë. Më barot punën e Janaq. Barot punën e Janaq. Ka shumë dopsi për ju. Shumë. Po, pse unë nuk kam dopsi për atë? Edhe njerë ju falimderit, zoti Dimo Stem. Shumë ju falimderit. Falimderit, zoti Janaq. Esh këte Italia, urdhon. A, po falim. Ju falimderit shumë. Nesë do bisetojmë telefonë, e? Në mërë mua. Miru pafshim. Jo, zara, miru pafshim, zotë një nëjë. Mërë, qëfar gënjeshtari që është ky, mërë? Si vendohë se dhe mëste, do të ambashë në buhtë e njëri? Unë të vajnë punë një temaj meni, po këtë do më bajnë!
Ideja ime ishte. Teodori. Vimoster. E të dyve. Zoti deputet. Për dhe shpirë. Ju e dini që unë kam një problem. E di maj zemë. Kam burri në burg. Këtë qështje e kam marun për zgjidhje. Po, do bisetoj me ministrin. Po, kur do e takoni zotin ministr? Sa dhe këthet nga Parisi, do të takoj. Nuk është nevoj. Jo. Është nevoja se... Teodori! Po, jo, Vimostene... Nuk është nevoja. Është nevoja. Urdoni, nuk është nevoja, sepse do të bisedojmë lartë në hotel me ministrin. Miru pafshim. Ciao! Miru mëngjesi. Zoti Vimo, Urdo? Nuk dua të flasë, po është e të mërshme. Pse me? Kam parë për një shtarë. Po kjo është tjetër gjë. Ja. Edhe mirë mëngjes kur të thot gjinje. Ja, e dini se që më tha sot? Ja. Se është i martuar dhe se ka 18 fëmijë. Dhe kur unë hapita dhe i thash si është e mundur të kesh 18 fëmijë, po. Ai më tha se ka një grua që lind 3 herë në vit dhe bën 3 një. E dini se që kuptoj të më thot? Jo. Se do të lirë gruan e ti dhe do të më marë mua, vetëm në rast se unë pranoj të rrisë të 18 fëmijë. Ti prekollu që më. Ale, se që thot njerëzi që vinë dhe të kërkon. Nuk i merë do të me mendë ke një shtratë që sa jonë. Që është i telefonit? Si, nuk e kuptoni, zoti Dima? Jo. A i merë shpesh numra të kodë. Gjenje njerëzi, edhe telefonin, e kalën pa lidhur, që të mos nga të rohet. O, ma është fenomen të rohet. A, te falemderit, kula. A, rrofshme, kula. Zotëri. Urdo. Do më lini të shkoj në Afrikë? Ku? Në Afrikë. Po, me se do vesh në Afrikë? Me në ndetëse. Kula. Urdo. E? Oskej? Jo, zotë i Dimo. Zoti Theodori ka një ndecje të vetëm dhe më tha nëse kam dëshirë të bëj një xhiro në Afrikë. Dhe ti e në besove, ti e të gjerë të vartja, maj kula, ikme, kula vashme, ikme, ikme, moj, moj me gjerë, kjo. Zoti Dimo ka nërë të pisa telegram. Zoti Dimo Sten, deputeti ton, ju faleminderit nga zemra që u kujdesit për shoqatën e Berberde. Të berberve! Diku ka shkuar për të ruajtur, dhe në vend që ta ruan, ti ruajtja e. Qeshtë e vërdeta shumë i shkaftë. Falenderojmë deputetin tonë, zotin Vimostem, për kujdesin që të regoj për mos falimentimin e fabrikës e Leshit. O, të Leshit! Êshtë fenomen, është fenomen. Zotin Dimo! Urdo! Këtë të pranonit e tjerë? Kush është? Ashtë një zonjë. E, fujtë. Sigurë. Shikoj një këtë gazetë, zotin Dimo. Njëndër... Ka
kandidatët për ministra është edhe deputeti ynë, zoti Dhimosten. Bravo, Theodori, bravo, Theodori! Mirëmëngjes. O, mirëmëngjes, zonjë dhe misërë. Më falni që u shqetësoj zoti Dhimosten, por kam ardhur për problemin e punatit tim të shkret. Besoj se e mbani mend. Më falni, zonjë, por nuk më kujtohet. Për arrimën e kam fjale. Po. Ishte doganirë në Kakavi dhe ju i premtuat se do e transferonit në Athinë. Në Mosgatboj, të çështje e ka marrë përsi për zoti Theodori. Ashtu është, zonjushe, ashtu është. Tre herë kam takuar zoti Theodori dhe më ka premtuar se brenda muaj do bëhet transferimi. Dhe akoma nuk është bërë, zonjë? Tani, nuk është nevoja më. Falim, që kemi, zonjë? Që ka ndodhë? Vdiqë shkreti! Kur vdiqë, zonjë? Para një jeme, zotri. Tiroj familjit. Nuk i dha zoti. Tiroj të dashuri. Që i sova për shqyti. Më fali, zonjë, po. Më pikëlloj dhe mua shumë dhe gjeti. Të gjithve nga ka pikëlluar, zotri. Mi mi gjesë, zotë, në mështë, e? Mi mi gjesë, zonjë. Transferimi u bë. I bëm dhe telegram, zotë i Darila, mora dhe përgjigjën. Ju falemi veri të zotë i deputet Pik. Vinë në Athinë dhe do ju takoj personalisht Pik. Me respekt, dy pika harinë. Po, përëndi, si ju tërgoj telegram kura e ka vdekur? Ju a fanë, zonë. Më dërguan letër, zotë i Theodori. Po, si mund dhe thuhet një fjallë ka që hikur njeri të mund bjenë këta malajës? Po, juve kush ju njoftoj, zotë i Theodori? Mora telegram, një ku e kam. E keni ju, zonë, ju shepitica. Unë? Po nuk ju a dhashon dhe u thash bëni dhe përgjigje gushurin. Theodori, jepi dokumentat zonjës i kërkojnë dhe t'i largohet. Si urdonë, zonë, Dhimosten. Durim, zonjë, ne bëm maksimumin një mund shumë të transferohesh. Perëndia e transferoj në botën tjetër. Njitni pa dokumentat. Po si? Pa transferim nuk mbeti. Falenderit. Zoti Dhimo. Ju lutem, i thoni zotit Theodori mua të mos më ngatrojnë në këto probleme. Sa herë që gjen, drejtohet në unë dhe më vë në situatë të vështirë. E përse vjen në situatë të vështirë, zonjushe? Sepse unë nuk mund të gjenjej. Të mësojeni, zonjushe, të mësojeni se... Nuk mund të mësojem. Dje, erdhi zoti Janash dhe kërkoj përgjigjen e letrës që zoti Theodori i kishte bërë ministri të drejtësisë. Çfar ti thosha, unë ngriva në vend? Do ngrini një herë, do ngrini dy herë, pasaj do shkrini, zonjushe. Që në keni njeri e quditëshëm. Do vazhdojmë, zoti Dhimo? E mbaruam, mbaruam. Zoti Dhimo Stem, urdo. Si pica nuk mërë vesh fare nga diplomacia. Eshte re. Urdo, raportin e keni gata. Falemderit, falemderit, vërgojit. Përra. Qa janë? Lule. Për mua? Ja, për zoti Dhimo Stem. Falemderit, lerit. E shikoni, zoti Dhimo Stem. Unë punoj ju si rrimë. I sëllë i djali vogër, i keni nga zonja pizza. Pizza? Për jeti, si urra. Mërgo. Së ju shep pizza? Si! Jo, me shoqe nuk duhet ta marri vesh, që ne e mbram kemi qenë në kabare. Përse? Sepse nuk i kam thënë asje. Po si kur të me pyusi ku shesh kjo zonjushe pizza? Po nuk ka se si të pyusi ku të ajo... Dhimo Stem! Cila është zonjushe pizza? Ku shesh pizza? Urdo, si e thatë se nuk e di gjua mirë? Pizza! Pizza! Thot për të fejuarën time! Po! Jeni fejuar, thot? Si, po si, po si. Ka nuk ma ka thëmë. Urime, zi. Dert, dhe fali mua më duhet të largohem. Dhimo Stem! Përse e fejuara e Theodori nuk të dërgonë lune? Ju nuk e dini se zoti Dhimosten është kumbari, do në veri kurorën. A të redhë unë jam kumbara ju? Natyrisht, natyrisht. E dhe, kur do bëhet dasma Dhimosten? Ma falni,
Ku do bëj dasma? E mua po më pyet. E dasma, së shpejti do bëj dasma, sa të përgatitet nusja, të mbaroj kolegji. Sa lule të bukura. Çfarë arome? Zonjushe pizza. Pizza. Artiste. Artiste. Artiste është? Me ban e artiste, piktore. Edhe çfarë piktore? Zonj, maçop, çfarë do të dal përpara e piktoror. Pas ka lënë dhe numrin e telefonit këtu. Bukur. Ta marrë dhe ti telefonoj. Nuk ka nevoj se ja transmetoj unë, dhe nuk ka nevoj, dhe se... Prish në një punë, për punë, drazi do t'i vi shumë mirë, Theodorit. Po nuk prish punë, zonjë, po... Dhe gjojt pa mirë në këtë telefon, urdoni. Bisetoni, zonjë, bisetoni. Falem, derit, Theodorit. Shlija shumë nga... Tu po, shumë mirë. Alo? Kushin ju ju lutem? Zënjushe pizza? Unë jam e shoqja e kumbarit tuaj. E deputetit pra e zotit Dimosten. Ha? Sa po mora vesh lajmin dhe po them se po merri një burr të përsosur, zonjushe. Urime, urime. Po mo këtu e kam. A doni t'ja japim telefon? Pa tjetër, zonjushe, pa tjetër. Miru pafshim bashk. Ja foli, Theodoriu. Ju kërkone fejuar në telefon. Dori të bisetoni juve? Jo? Jo, është jo. Alo, zonjushe pizza? Theodoriu janë. Po. E mua më quajnë krye gjinjeshtar, po kacat të tjerë që janë më të mëdhenjë se unë. Edhe tjetër herë, mos të regoni prallat e ku, se nuk shkojnë. Hm? A te po i thosha dhe unë, do më të. Ashtu, e? Edhe sa për ty, di mos të. Kur shkojnë në kabare, mos bëjtë aty prekti. Më falni, mua më duhet të shkoj deri në parlament, se kemi një interpelancë. Do vënosh? Nuk besoj po, edhe ti nuk do largosh nga shtëpia. Jo, kam edhe unë një interpelancë, sot t'i kë. Po vjen zot i Linka. Ja ku erdhi, le të ty. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. I përpit në takim, zot i Linka. Takim? Qa po ndosë, zonja meni? Doja të së doja pak me ju, por në veçantia, ma. Në veçantia me mua? Pa tjetër, pa tjetër. Dimosteni është duke ikur. Do me thani ju, zoni Dimosten, po dakoj. Po, mirë pa. I dashur. Mirë pa. Pse kuptoj qëfar po ndodhë? Urdoni? Po. Theodoriu jam. Urdon? E? Po. Po mbaj shenimin. Po. Po, po, mbaroj kjo pun, si u do, po, po, pa me ratë, do t'jep një përgjigje. Fa. Mirë dita. Mirë dita, si jeni, si shkoni, mirë? Mirë, falimderit. Po, kurdoni? Falimderit, mirë, ju si... Dhe shpia të gjithë mirë jeni? Mirë, falimderit. Po, më falni, kush po jeni? O, po jo më njëhë një, unë jam Kasap Vilajës, biseto me ministri për të antim jeshtë në burkë. Si jeni Kasap Janagji. Mirë, falemderit. Ju e mirë? Të them të drejtën, sot nuk isha ndërmend të vija, po më dërgoj gruaja vllajt pizza. Si jeni zonjushe pizza? Mirë, mirë, mirë. Po, unë jam artist, e tha, edhe burrim të qëndroj në burg, sikur nuk shkom, jo? E zoti Dimosten. Zoti Dimosten ka shkuar në ministri të bisetoj për çështjen e zonjushes pizza. Faleminderit. Ta marr një telefon. Mirë, mirë. Alo? Po, Theodoriu jam. Po, desha pak Dimosteni, sa po doli nga ministri. Unë nisë për në parlament, ju falemderit. Do e ngrej problemin tënë në kuvend popullor. Fuh, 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 do me dhe në baroj, e? Falemderit shumë, edhe dhe jo. Pas me më fa. Do shkojmë drejtë në taverno, do hamë sa kova keci. Jo, jam isem në pulpa. Va, i shkojmë më babrish, më babrish. Ja, nuk vidot. E, mirë, falemderit, falemderit, në bashkë, fa. A, të lutem, mund bëjnë telefonat? Telefonat? Po, po ju Kasap nuk u keni celular? Jo, kam, kam, po kjo të ha gjusë në vicite? E do një të hanë nga vicim, e? Jo, jo, jo. Bisa to se ka deputeti, bisa to. Jo, jo, me mirë pa i theme goj. Mirë u pafi. Falem deris ju! Po, po. Ishtë si që bisë të orë, zë të një kohë? Pa më rakë fare, zë një medi, kjo pun do të regulojët për bukurin. Të rëtë të shumë të më dimosh. Mirë u pafi. Mirë u pafi.
Vetëm jeni e thodhuri? Vetëm, zonë. Mbaruan vizitoru? Tani për tani, po. A mund të vizitoru pak bashkë? Rasti lavë, i vetë në mundësi e tim. Urdro. Gëzuar. Gëzuar. Urdro, urdro. Urdro? Urdro, afa me. Afa jush? Se u përshkurdo? Jo, mua s'pak, po të mos u përshkurdo. Për dhe sa më një lejoj. Urdro, po. Thëllëri, po t'ju themë diçka. E do t'u besoj. Kjo zonë, kam eksperiencë shumë të hidhur. Dhe unë, do t'ja të një thore. E mi thua e thuajtë. E ti, fillova të simpatizoj. Qa e intrigoni me mua, zonja, me një? Që pësua, zotri? Jo, as tja si je po, pa vazhdo. Gëzuar. Doja të dija, a ju përqin gratë? Shumë? Shumë. Kjo është një lojë si kur të thomi një fëmije, a më përqejnë, e mërësia. A më më thoni, këni pasur sukses me të? Po, shumë. Po, sa për shumë? Shumë. Doni një statistika. Jo, dhe mu. 27 të martuara. 32 të veja. 154 të papërcaktuara. Rekord me. Gëzuar. Gëzuar. Nuk më besoni, nuk e. Jo, besoj. Po nuk e di, Thodori, se që keni dhe diçka tjetër, diçka që i bëni për vete njerëzit i hutoni. I hutoni? Nuk po a kanë thënë? Ptalëri me mua, zonja, meni apo si sikëm. O të re, ndrojmë bisedën, Thodori. Jo, biseda është e bukur, zonjë. Vazhdoj. Zonja, meni, dini ju do një grua që hutohet nga shikimi im? Po si? Di? Kush është? Thodori. Ap! Mos me shikoni kështu se do gjeni belarë në dhe nuk do gjeni vetëm ju belarë, po do gjeni dhe unë belarë, zonë. Me qëmë se nuk e që kuptua, do të re ndrojmë temën, zëtëri. Tema është e bukur, zonë. Shumë e bukur tema, zonë. Vazhdoj, vazhdoj. Thodori, si ka mundësi që arrini të bëni për vete kaqë shumë femra? Me syrin. Si është vete me syrin? Kam një shikim mund që në ndërzojt shdo ferë. Par dje, pash rrugës një murgesh, ajo vup, oqi me një rasot. Edhe, si është kë shikim, Thodori? Do në të provojmë? Pa fërkojmë. Stop! Mos u qëshë. Vazhdoni, vazhdoni, firë. I kam dhënë dozë të madhë, drejtë. Mirë, bëtë, Thodori, shumë mirë. Gëzuar? E, Thodori, po tjetër herë, jo ka që dozë të madhë. Se unë jam një grua e martuar, edhe nuk e tratoj kur burin ty. Kur, zonë, kur? Thodori, kur? Kur, kur? Ose kjo është rafinuar, ose unë jam një utaq dhe më nuk e di. Kula! Urdhë, Thodori. Urdhë. Dëshironi tje? S'gjati pak duar, kula. Pa shiko tu, tje tu. Ndje, ndje. Ja. Pa më shiko mua. Ndje, ndje. Po. Qëfar ndije? Një gjëtë e më! E, stop! Zëti dhima! Zëti dhima! Oslaq, dëshironi gjë? Do të zvizit të tjera të jo? Ka njëri? E, zinëso, futë për të, si urdon! Zëti dhima! Mirë dita! Mirë dita! Erdau! Bëtë shumë mirë që erë dhe të... Erda për problemin e burrit. Do të zgjidhim pa tjetër, zonja Pica. Zoti dhe mosen ka ikur në ministrit për qështjën tuaj. Zonja Pica, pa me shikoni mua në të sy njërë. Ndje, ndje. Jo, asgjë.
Pa më shiko mi, më shiko mi. Ndjenjë. Po jo pra asgjë. Ho. Pa më shiko mi, mirë, mirë kështu. Më falni po, përse më shikoni kështu? Se kam një shikimi. E çfarë shikimi? Çfarë shikimi? Zonja pizza. Mordoni, ulluni. Çfarë bë me problemin tim? Po si, ka shkuar zoti Dimosten në ministri. Si mos mos interesojmi ne për një artiste kaq të bukur, zonj. A mund të telefonori pak zotit ministër? Me një herë, zonj. Alo? Po, ministria, zotin Dimosten dua. Po, Thodoreu jam, zot Dimosten. Po, ka ardhur zonja pizza. Po pyet si jeni me shëndet. Mirë faleminderit. Mirë faleminderit, thot, mirë. Ç'a bëhet për problemin e saj? E bisedoj. E çfarë tha zoti ministër? E çfarë tha zoti ministër? Do e rregulloj. Po kur mund ta shikoj zotin deputet nga afër? Kur mund ju shikoj zonja pica nga afër, zoti Dimosten? Jeni zënë me ministrin. Nuk keni mundësi. Një herë tjetër. Po, një herë tjetër do më thënë. Po. Jeni i mrekullueshëm. Jeni i mrekullueshëm, thot zonja pica. Po. Ua! Po, zoti ma, ç'po ndodh këtu? Zoti mi moshte. Tani që bisedojmë bashkë, po incident. Sa po ka i vllai juaj, doktori, edhe zonja pica kujton se jeni ju. Misarët, doktor. Çfarë ngjashmërie? Më falni, zoti doktor, po me siguri që jeni binjani. Jajm. Tamam, deputeti. Zoti doktor, kam që pardije që kam një dhimbje këtu. A mund të më vizitoni pak? Vizitojmë, doktor, vizitojmë. A pandesiti, besoj, vizitojmë. Unë nuk shikoj një. Ju lutem, në rini pak vetëm. Sigur. Debulis për këtë njëri sa që... është që mundur pasi. Disa herë kam thënë, more Dimosten, nuk e shikon
që ai njeri po të gënjen dhe po të çon drejt kupnerës, po nuk do të dëgjoj. Mirë, unë jam në dispozicionin tënd. Po që se dëshiron, unë do t'ja them gjithë sot. Sa më parë t'ja thoni, aq më mirë do jetë. Të lutem, Nikola. Dallë ka hoku. Dashka të bëj dhe dashuri, pa le. A Dimosteni duhet jetë. Ai duhet jetë. Zonjë, zoti Dimosteni është shumë i kësuar. Au, na e kuptuat juve, zonjushe. Kur pjezi la njerë, zrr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 r
kasë. Po lëre më i lafe të shkap derë në dëmërë. Pra, zonja Meni, thash që unë do t'gjej momentin më të përshtatshëm dhe do t'ja them gjithë animin. Di mos te di! Brava, Lego! Brava! Si jemi? Mirë. Ishte duke kaluar këtej dhe u kësuet nga thot një mirë mëngjes. Shumë mirë, bërë, Eliko, po përse vetës. Zonja Zozo, si jesh? A, kam së morë, zotit dhe ma. Po ju ku ishit? Vimë nga Kongresi San Argentit. Bajti një fjalim, zoti Dimosten, që çfarë ju them? Ishte fjalim me rëndësi, ëh? Me shumë rëndësi, zot. Me shumë rëndësi. Ulni zoti Dimosten se jemi pjesë të tij. Faleminderit, ju faleminderit. Çfarë ju them? Zoti Dimosten mori një pozicion. Zotëri, që në fillim do të them një të vërtetë të madhe. Ne, politikanët, jemi gënjeshtar, po populli u ngop me gënjeshtar. Filuam. Posh gënjeshtare, posh gënjeshtare. Po kështu ju the? Tekstualisht kështu. Edhe që kërru pa pasta? O, triumfi marë, duar të kiki. Katër sa margjin, morë në dimosteni me duar, edhe i dhim. Ju dhe po si gjithmonë pranë tia, bëjo. Pse do të rinjët e bide për dhe? Edhe njërë të faleminderit, Teodori, sepse fjalimi që më shkruaj të t'ju ishte më i miri. Ashtu, o me datë e këtë bëj hapu. Ashtu, e? No, dhe fjalimi Teodori u a shkruaj. Po pse shkuj tonti? Dhe kryeministrave, kush u a shkruaj fjalimi? Sekretari. Sekretari shkruaj, politikani reciton. Populli duar të roket? Ajo është të tira e populli. Të duar të rokasi e të votoj. E shikoni sa bukur që fletë. Kam dhe në është i taletuar. Teodori! Një dit, ti do të qeverisësh vëndin tonë. Jo, zërë. Po, po, ta them unë. Asu, asu, do të qeverisë edhe unë. E, ju, po, zërë, i mosel. Po, zërë, dhima. Kur do? Po, unë, do të qeverisë në njerë. Po, edhe ty do të vijë lava. Dhima, steni! Nuk e ti, dhima, steni. Por, Theodor, ushin e besoj. Ju një dit do të njëtemi shumë lartë, Theodor. Ju falim delit, zojt. Kjo është e vërtet, sepse ja është shumë i talentuar. Pastaj është njëri u që di sekretet. Populli do prav. Na ishte, se që na ishte një janaq kasar. E, ju kujtojët janaqi. Vërtet që? Ishte luar. E, po të dorime për i qenjë. Qenjë, po ju thema. Dere, qërë, afro. Maskara. Po që je bërë këshu, mora, man të shkuara. Nuk kam nërë për të shkuara dhe të morjo. Unë desha me kasabin. Do të tyni me farës qenjë këtu. Sigur nuk i ha, po më të përradat, zot e dima. Po shani, po shani. Sepse, e, fillu me gjinjesht, atë dorime. Edhe më desh me mua, pastaj, ja këtu ja. Shumë i prafë një kostaqë. Të ku diti kasatë, po pisolet e ku e ke, ja këtu ja. Po më shëshë mërdojë. E kam falej arbonën, pa do të kisha këtu gëllë. Ishte me fatë. Ishte me fatë. Shpëtoj një. Shpëtoj një i ringa për teke e sigur. A i shpëtoj një. Po kemi të tjeri asë për përtasë. Përtasë? Pse përtasë? Së thonëse, ju po talën me tani. Do vini ti gjeconi ju, apo ti shtrit të tarpatohë. Po, zoti Kostaqe, do t'i qëtësoj pashtë. Dale! Që shumë njeri, qënë, më? Sa me shumë e një, aq me shumë bindesh për talentin. E, shikon, në? Ishe shumë të drejtë. E, Niko, e pëmenin, filloj ta simpatizuaj Theodorion, e? E, pashe, pashe. Por, Niko,
shikoj, zot thuash me këtë e pash e pashën dhe ma tut kokën si rosakti. Jo, jo, asgjë, nuk sa asgjë, nuk. Ti e di. Ti u them diçka zot e di më? Kurdo. Njeriu duhet të jetë kujdesshëm, sidomos kur ai është i moshuar dhe ka një grua të re dhe të bukur. Apo Niko, po nuk po të kuptoj. Duhet më kuptosh. Unë me këtë duhet të them që njeriu nuk duhet të ketë besim të verbër te gruaja e tij. Po Niko, kurdo, po ngrenë. Mos u nevrikos zot i di më. A nuk e kupton ti që ajo tër kohën atë të rret me përkëdheli? Theodorush, ku je Theodorush e të tjera të tjera? E, të rret me përkëdheli sepse shtu shumë i zotit, shumë i shkaftë. O, zotit Dimo, këtu neve nuk mund të bisedojmë do të bashkë. Unë qështje në shosh shumë serioze. Ju lutem shumë, shkojmë në zyrë dhe bisedojmë shtrua. Po të presë në zyrë. Po ndodhë kështu që? Nuk për e kuptoj. Dimo Sten! Ku është Theodorushi? Theodorushi? Niko? Niko? Niko! Niko! I ku sot i limoste? Sa boj? Shumë mirë. Në betën vetën. Tani do bisedojmë të qetë. Mos fillon për sëri, zoti Theodori. Pse zonja meni më vut zjarën dhe unë e kanë thajnë tani? Pse unë ju vura zjarën? Po ku shumë? Para sa ditës sa u pashë dhe shurëzuat për dhe. Tani po u shikoj, po u shikoj. As për dhe nuk po bini, as nga veli nuk po levizni. Po mirë, një shaka ishte. Nuk mund bënja ju as një shaka, Theodori? Shaka? Mos bëni shaka atila, zonja meni. Se unë jam njeri me ndjenja. Prekëm shumë kolaj, zonja meni. Ta dini se me keni zalisu. Se unë ju simpatizoj, zonja meni. Ju dashuroj, zonja meni. Ndjej për juve një pasion të qumë. Pasion për të pirë. Pinde, pinde, sa një ditë e gjetën të vdekur. Kush di, zotë të dhërë? Gjagja im. Shkret. Qfar do kuva? Iq. Po, kur vdes o ti të dhëri, u vdes për ta dhe t'juve. Mos vdis kuva, vdi gjagja im nuk do vdesin të gjithani. I qove për finka të gëzonja zozo? Jo. Tani qoj, me një mesur dronës. Shenje mirë, e zboj pastrosë. Do të mirë që e zbojt. Se që kujtove ti, se e zbova kastile pastrosë në, në? E mirë, mi disnesë tash. Dë gjohë, Theodori. Duhet ju them se jam shumë e zemruar me ju. Pse është zonja meni? Harroni se unë jam një grua e martuar? Po si kur u kërkova unë të martohemi. Atëre, çfarë doni prej meje? Dashuri, zonja. Vetë dashuri. Ah, dashuri. Nuk e di se ç'ju them. Po më bëni të lëkundem, zoti Theodori, po kam frikë. Kam frikë mos na shikoj. Asnjëri s'na shikoj. Asnjëri, zonja. Me të vërtetë? Mos keni frikë, zonja meni. Afroni, zonja meni. Po unë ju dashuroj, zonja meni. Po e po! E hëngra më duket. Do me fenë, kishte të drejtë, zoti Niko. Plotësisht të drejtë, Dimo Sten. Si the, si the. Unë i thashë, zoti Niko, që të thoshte. E kështu ju do besoni se kush ishte ky, zoti Theodori, që ju gënjeu dhe ju e quajtë të përëndit. Kije shtarja. Edhe vazhdimisht nuk pushonte me fjalimet e ti, erotike. Edhe ti që më thoshte? Se zoti Dimo Sten është një idiot që nuk vlen as si bashkëshort, por edhe si deputet. Dhe amash amash do t'i marrë dhe gruan dhe vendin e deputetit. Zonj, si nuk vjen turp të foni gënjeshtar atila? Ty si nuk të vjen turp. Se kushesh të gënjeshtar e di shumë mirë, burim. Turp të kesh, zonj. Nërgohë nga shpia. Zotin. Nërgohë nga shpia. Një minut. Nuk asë një minut. Me fali, zotin. Qërë dhe gjato. Shiko, këte loj mua ma punuan zonja meni me zotin Nikon. Shkërte? Me dashnorin e saj. Mos do të thua sepse zonja ime tua këtë një qapë, he? Po, dhe gjo, para sa ti desh, i zura unë ata me presh në dorë, ma punuan këte loj e tani me mbeti mua presh. Lërgë, lërgohë që këtu. Gjoj, lërgohë maskara, lërgohë! Nuk me besoni, zotin. S'kam se si të bezoti. Unë isha futur në dhomë, ata ishë nur në divan, po i përkëdhel të dorën, dhe mua me tha se po i mas të temperaturës. Ja, është i këtu! Ja, është i këtu!
Benjamini? Cilbe? E pa. E pa vetë? Hyri të mamë në ko. Nuk o shumë. Rrugë e di, zotin Niko. Ndje i këmë e duartë më dridhe, nuk jam i qmirë. Ashtu? Më duke të cikur kam temperaturë. Më zonë ziti, Benjamini. Tani vetë e propozuar të lojnë. Një minutë. Nuk jam i zotin. Një minutë, më zonë ziti. O, përëm di e madhe që po ndodhë këtu. Që po ndodhë... Zotin Niko, më duke të cikur shumë sëmurë, Benjamini. Pashko? Shpsove, Dimo Sen, ha? Pashko? Qa qikoj, ka temperaturë? Ka temperaturë. Temperaturë? Zdo gjë me thoni. Zdo gjë me thoni, vetëm temperaturë, jo! Po që pësove, Dimo Sten? Zoti Dimo, po më ofendoni, e? Ju lutem shumë, unë këto ofendë nga juve nuk e prisja. Me gjitha te, fajn e ka mund që u trazova në këto punë. Shëndet, Zoti Dimo. Niko! Për e mërë të zotit, Dimo Sten, qështë kjo ide që t'y pinë bërë? Qështë kjo ide? Qështë ajo që pa shumë? Po më shite nëse kisha temperatura, për jo? Temperaturë? Po pike zezë njerë të shikon për temperaturë, tjetër të hidhe të qafë, këtë besoj dhe këtë mos besoj, më qëmër dhe këtë jetëta! Zotit Dimo Sten, zotit Dimo Sten, të vërtet dhe një thash, të vërtet me personi, zotit Dimo Sten! Të vërsoj, mërë! Kim një shtarë! Du të të vrasi që të vëshmënd. Me vrisni, zotë vrisni. Me vrisni, do të falteroj me gjithë shpirit. Po falteroj një vdekur i mërë. Nga fali që e gjithëm kërdo në shuapër, edhe në fundu pa pyrëtër. Ja, kërë është taj që më gjenjëu. Doktori, iku doktori, zotëtia është deputet. More, dalë ka ullë, që në kujtonë të se vi me halleluja, unë po së vëra, thejla, mos më fërgjin, kësë. Qo do bëjë? Shkoj pizë. Di që shkoj ti? Di që. Iku a i butalaj. Po për di e madhe gjallë qenke? Kasabi nuk ishte i zoti për pistolet. Me pa shtrir e kujtoj se me vrau. Aq kolaj. Vritë e Fëdorion. Shëndet, zotit deputet, dhe dije se gënjështarë më atë mirë se unë nuk do të gjeni me gjithë botën. Adio, zënja Bili, dhe dije se nga gratë gjithmonë e ka pësuar. Nuk ju bërë zëmë dhe të largohani, e? Ashtu e. Këdi ndjej një boshlek. Mos kini me vakt, do të mbushun boshlekum. Po, doni du japë adresën e shpis. Pa tjetër, Thodor, pa tjetër. Po si, do ju pres me padurim. Edhe unë do vi pa tjetër. Po, një sekunda. Shpejt ju. Po. Kali. Urdo. Ju pres me padurim. Me një herë do vi. Vrap këtua, si nuk të vje turqë. Urdo. Më dhe adresën e shtimë.